Qumështi është një nga ushqimet më të domosdoshme në jetën e njeriut, duke na shoqëruar që në momentin kur lindim dhe në të gjitha fazat e jetës. Sipas një studimi të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka rezultuar se qumështi me përqindje të lartë yndyre ul rrezikun e sindromave metabolike si diabeti dhe sëmundjet e zemrës. Për këtë arsye, ne sot i dedikohemi qumështit më të mirë të vendit tonë, që unë e kam thënë gjithmonë është Ambla, pa diskutim. Sepse, së pari, për përpunimin e kujdesshëm që fabrika Agroal bën, dhe së dyti, për vetitë ushqyese të padiskutueshme. Ju rekomandoj Ambla 3.5 dhe 3.8% yndyre si një element kyç në tavolinat tuaja, për një dietë të pasur ushqimore dhe për një shëndet më të mirë të familjeve tuaja. Ndërsa për ata të cilët duan një trup slim për një elegancë të përjetshme, Ambla ju ofron qumështin 0.5 dhe 1.5% yndyre. Ruani balancën e trupit tuaj duke marrë të gjitha vlerat ushqyese të qumështit. Dhe mos harroni shijet e Amblës për ju që keni nevojë për pak ëmbëlsi dhe fantazi në mëngjeset tuaja. Qumësht me të gjitha shijet e ndryshme. Banane, luleshtrydhe, kakao apo don macchiato. Gjithmonë në çdo çast. Ambla, zgjedhja juaj e parë.